Sonjën Klajda Gjosha, ish ministre e integrimit. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio, Zonja Gjosha. Do doja ta nisnim bashkë bisedën nga një debat që ka lindur sot, në fakt një përplasje politike sërish në lidhje me një raport organizatës për bashkëpunim ekonomik dhe zhvillim, një raport i cili është publikuar sot në media, ndonse i përket periudhës 2000-2001 deri 2015-2016, sipas të cilit Shqipëria renditet e katërta në botë për rritjen e emigracionit të intelektualëve. Pas publikimit pati një reagim të menjëhershëm nga presidenti i Republikës Ilir Meta, më pas nga zoti Basha, kryetari i Partisë Demokratike dhe më ndej nga kryeministri Rama. Pra, si zoti Meta dhe zoti Basha bëjnë përgjegjës për këtë situatë qeverinë shqiptare, ndërkohë zoti Rama vlerëson se kjo është një propagandë e shumtuar që bën opozita. Tani raporti në fakt si tash i përket një periudhe të kaluar. Edhe pyetja që më lind natyrshëm për ju zonja Gjosha është kjo. Ky është një fenomen i kaluar në gjykimin tuaj apo ende evident në ditët e sotme përsa kohë ka sërish përplasje politike për këtë çështje? Patjetër që për sa i përket çështjes emigracionit, është një çështje, një plagë e Shqipërisë ndër vite. Por ajo që ka ndodhur vitet e fundit është diçka që ne nuk e kemi parë më parë. Ndërkohë që në vitet 2000, le të themi, kemi pasur një lloj emigracioni të atyre personave që kanë qenë ndoshta të papunë, që kanë qenë një gjendje më të rënduar ekonomike dhe kjo ka vazhduar edhe për disa vite të tjera. Sot ajo çka shohim është që shtresa e mesme dhe rinia, ajo që largohet në masë, janë profesionistët e rinj ata që largohen, ata që kanë një punë të mirë, që në fakt kanë ndërtuar një familje, e kanë ndërtuar deri diku jetën e tyre në këtë vend, por që nuk shohin të ardhme, shohin pasiguri edhe për ta mbajtur pozicionin e punës. Jo vetëm, pastaj për të diskutuar cili është standardi i tyre i jetesës, cili është standardi i pagave që ato marrin, vlerësimi që marrin në vendin e punës, dhe kjo besoj ka të bëjë me mënyrën se si ka vepruar qeveria ndër vite. Dhe për mendimin tim, duke prekur dhe duke filluar që të rinia, ka të bëjë me faktin se si është rënuar arsimi në vitet e fundit, ka degraduar në fakt i gjithë sistemi i arsimit, ndaj dhe është kjo pjesë, kjo fashë e rinis e cila kërkon të largohet, jo vetëm të studioj jashtë, po më pas të ndërtoj dhe jetën jashtë Shqipërie, dhe pjesa tjetër ka të bëjë me shtresën e mesme, sepse këtu sot ka humbur shpresa. Dhe për te shpresës, kjo është fasha që paguan sot taksat më të larta në vënd. Shtresa e mesme, po të shikojmë të gjitha raportet, paguan rreth 23% të taksave në vend. Pra, këtu sot nuk paguan ai që në fakt fiton më shumë, por paguan ai që punon më shumë. Ndaj dhe është kjo shtres shumë e goditur që kërkon të largohet. Po të shohim që kemi mjek pa fund, me mira mjek, janë mbi 10.000 mjek sot që janë larguar, kemi mbi 6.000 infermier sot që janë larguar. Pra është një lloj shtrese që është elit për vendin. Dhe kjo besoj që është diçka e re, e pa prekur më parë dhe që ka të bëjë me mënyrën se si është qeverisur vendi në këto vite të fundit, është pikërisht keq qeverisje. Pra ju po thoni që kjo është një dukuri e cila ende është evidente edhe në ditët e sotme. Është shumë herë më evidente dhe ka prekur shtresa që ne nuk i kishim parë më parë, të prekeshin një numër kaq të madh dhe të larguar kaq shumë. Kjo është e diskutueshme sepse kanë nga ata njerëz që shkojnë jashtë vërtet largohen, por marrin një eksperiencë dhe rikthehen në vend. Për këtë nuk flitet, flitet pak për shembull. Ka shumë pak të tillë dhe po të krahasojmë shifrat, realisht janë të pakrahasueshme. Dhe në vitet e fundit kemi mbi 700.000 shqiptarë që janë larguar. Imagjinoni në një vend ku jetojnë, pra në një vend ku te jemi vetëm 3 milion banor, të flitet që janë larguar 700.000 shqiptarë. Dhe këto janë shifra që në fakt janë të vërtetuara. Ne mund të shohim këto edhe te instati, por edhe të gjithë raportet ndërkombëtare që flasin fakt për një Shqipëri e cila Shqipëri në paqe, nuk është Shqipëri në luftë. Pra, pse duhet të jemi ne vendi para Sirisë? Kur Siria nuk ka asnjë lloj lidhje me realitetin shqiptar. Pra, pse duhet ikin shqiptarët më shumë se sa sirianët sot? Dhe kjo ka të bëjë me standardin e jetesës, me shpresën që ata kanë, mungesën e shpresës për të ndërtuar familjen e tyre në këtë. Ju kuptoj, kjo është një dukuri që ka për masa të larta. Atëherë pse politika jon përplaset për një dukuri kur mund të jetë bashk dhe të minimizoj për masat e saj? Kjo nuk është një përplasje. Të paktën personalisht jam munduar gjithmonë të tërheq vëmendjen tek një çështje që në fakt ka dalë edhe përtej kufive tanë.
Kjo ka qenë edhe nga kushtet kryesore të integrimit evropian. Dhe besoj që Franca ka qenë nga ato vende që ka pasur dhe zërin më të lartë, ka folur për azil kërkuesit, ka folur për Po, larguarit e nga vërtet. Shqipëria. Pse ndodh kjo? Madje ka kërkuar qeverisë shqiptare të bëjë një strategji të posaçme. Pse ndodh ky fenomen në këtë masë kaq të madhe sa ndodh në Shqipëri dhe çfarë duhet bërë për ta parandaluar? Madje ata kanë ofruar dhe ekspertizën e tyre. Si mund të bashkëpunojmë që ky të jetë një fenomen që të ndalet, të mos ndodhë më. Ose së paku Pra, të ajo minimizohet. çka kemi dashur ne të bëjmë, është të tërheqim vëmendjen për një moment dhe themi, okay, kemi një qeveri që deri tashmë nuk ka menduar për këtë shtres, është një shtres që është larguar në masë, çfarë po ndodh? A mundet dikush të analizojë këtë lloj fenomeni, pse po ndodh në një numër kaq të lartë? Pra, ka diçka që shkon keq në vendin tonë? Ka një lloj keqqeverisje në disa fusha kryesore që i bën këta njerëz të ndihen të pasigurt në Shqipëri. U mendoj që po, dhe besoj që është përgjegjësia atyre që sot qeverisin, është detyrë e tyre të ulen, të analizojnë dhe në fakt të punojnë me vizion për të ndalur këtë lloj gjakderdhje, do ta quaja unë për Shqipërinë. Një kuptoj. Doja të flisnim pak tani zonja Gjosha për ndryshimet në qeveri. Sot morën detyrën zyrtarisht, le të themi, dy ministrat e rinj, zonja Gjashka në kryeministrisë të jashtme dhe zoti Peleshi në kryeministrisë mbrojtjes. Ju keni qenë ministre e integrimit dhe unë gjykoj që si ministre e integrimit, ashtu dhe jashtme, a janë vërtet shëmbulltyra, si në fakt e cilësoj dhe Olta Gjashka sot ministrin që do drejtoj, e Shqipërisë në për bot. Së pari, i gjykonit arsyeshme këto ndryshime që ndodhen në qeveri? Dhe së dyti, si e shikoni Olta Gjashkën tashmë në krye të ministrisë të jashtme, duke qenë se ministri në detyrë që ka qenë për para saj, ka qenë ndër më të kritikuarit nga opozita shqiptare? Personalisht, por dhe për qytetarët, unë nuk do të thoja që bën ndonjë lloj ndryshimi, të gjitha ndryshimet që tashmë janë servirë qeverisë Rama, sepse ne po shkojmë drejt zgjedhjeve. Pra është fundi i mandatit. Nuk është se ka mbetur më për të marrë vendime të rëndësishme apo çfarë mund të ndodhë në kaq pak muaj me ndryshimet që ka bërë zoti Rama në këto momente. Besoj që ai ka qenë i detyruar të bëjë ndryshime të tilla Se? për shkak të zgjedhjeve, për shkak të faktit që në krye të Ministrisë së Punëve të Jashtme ka qenë dikush nuk ka qenë as pak politik, një figurë padukshme. Është dukur nga arena mediatike, politike, por edhe e përfaqësimit ndërkombëtar që në fakt e meritonte Shqipëria ta kishte në gjithë këto vite dhe nuk e ka pasur. Ndaj dhe është i detyruar të zëvendësojë figurat e tij brenda partisë, por dhe për të kënaqur atë pjesë të Partisë Socialiste e cila e ka kritikuar zotin Rama prej kohësh tashmë për lëvizjet e fundit që ai pati bërë në qeverinë e tij. Dhe besoj që ka qenë një lëvizje e detyruar që ai mendon që mund t'i shërbejë për zgjedhjet, por edhe për të ulur disi gjakrat brenda Partisë Socialiste. Që do thotë që nuk besoni që cakaj të këtë dhëndoreqen, por t'jetë shkarkuar nga kryeministri? Unë nuk mendoj se askush nga ministrat e zotit Rama mund t'i japin dhëndoreqen. Është gjithçka e kërkuar nga zoti Rama vetë. Shefja e diplomacisë shqiptare tani është një grua. Është një plus për Shqipërinë në këtë situatë që jemi në për botë, e kam fjalën? E Për fytyrën e vlerësoj Shqipërisë. gjithmonë faktin që është një grua, ne kemi nevojë për një imazh të mirë në krye të Ministrisë së Punëve të Jashtme, se si mund të jetë zonja Gjashka, kjo është për tu parë, sepse nuk ka qenë ndonjëherë në krye të diplomacisë shqiptare, por për mua, siç e thash, jemi drejt fundit. Shqipëria po shkon drejt zgjedhjeve dhe nuk ka më kohë për të marrë vendime të rëndësishme apo për të bërë aktivitete që në fakt do të jepin Shqipërisë një fytyrë ndryshe nga ajo çka ka paraqitur deri në këto momente. E tha drejt, jemi 4 muaj gati apo jo përpara zgjedhjeve, kështu që më lind natyrshëm pyetja, LSI ku ndodhet me përgatitjet për këto zgjedhje? LSI nuk e ndal asnjëherë fushatën e saj. Sikur ka qenë në qeveri, edhe sot në opozitë është njësoj, sepse për ne qytetarët janë gjithmonë të parët. Kjo është mënyra se si veprojmë ne. Për ne ata janë më të rëndësishmit, ndaj dhe qëndrimi pranë tyre, bisedat me ta,
kokë më kokë. Na, ndoshta, kjo pjesa e pandemis tashmë edhe e ka theksuar pak të faktin e takimeve personale, balë për balë, që e kanë bërë pak edhe më të ngrohtë fushatën, por kanë krijuar dhe një lloj lidhje të jashtëzakonshme mes elektoratit dhe individve që nesër do të jenë dhe kandidatët e tyre për zgjedhjet. Ndaj dhe ne jemi gjatë gjithë kohës në teren, struktura tona janë tashmë të zgjedhura dhe janë në detyrat e tyre me gjithë se cili të ndarë në përgjegjësitë e tyre, ne jemi gati për zgjedhjet edhe sikur të ishim nesër. Listat kandidatët në ç'pikë jeni me për zgjedhjen? Pa tjetër që ato do të bëhen të ditura së shpejti, në momentin që edhe struktura Televizie Socialiste për Integrim të kenë dhënë miratimin përfundimtar të tyre, dhe besoj që kjo do të bëhet e ditur për të gjithë shumë shpejt. Ndërkohë, kemi hyrë në muajin janar, Kryeministri Rama ka deklaruar se shumë shpejt do të nisë vaksinimi i bluzave të bardha, fillimisht e mandej me radhë i target grupeve të përcaktuara sipas një kalendari, 500.000 dozat e siguruara të vaksinës anti-Covid do të fillojnë të jenë të përdoren në popullat. Si pas kalendarit që përmënda jeni, besim plot se kjo do të ndodhë brënda këtia fati kohor që ka bërë me dje Kryeministri? Kam parë një lloj konfuzioni të jashtëzakonshëm gjatë gjithsej kohës, si për shifrat e dozave të dhëna deri tani nga qeveria, si për faktin që kemi një kryeministër si askund tjetër që thotë unë po shkoj në Amerikë që të marrë vaksinën dhe do të kthehem duar plot për ju për vaksinën dhe më pas nuk dinte të thoshte as datat për katse dhe çfarë kishte ndodhur në fakt me kontratat për katse për të ardhur dhe për të vaksinuar. Të gjitha ato shtresa që janë edhe më në nevojë, pra e kanë më emergjente pjesën e vaksinimit për të parandaluar më tepër hapjen e këtij virusi që tashmë është përhapur për mendimin tim në përmasa të jashtëzakonshme në Shqipëri dhe sidomos në Tiranë. Unë uroj që të vinë sa më shpejt, unë uroj që të vinë në një numër shumë herë më të madh, sepse nuk e di nëse 500.000 doza do të ishin mjaftueshëm për të krijuar një lloj imuniteti si fillim, thasë. Si fillim, por ne nuk dimë asnjë lloj etape se si do të vazhdojmë më pas, cilat janë pra kur mendohet që do të vinë dozat e dyta, si do të ndodhë vaksinimi për te bluzave të bardha, kush do të jetë në radhë të dytë, pra ka një lloj strategjie, nuk kemi asnjë lloj transparence, besoj unë deri në këto momente. Ndaj dhe i takon qeverisë të jetë shumë herë më transparente, por dhe të veprojë më me shpejtësi, sepse besoj që jemi vonë. Jemi shumë vonë, Shqipëria është një vend i vogël dhe një pjesë shumë e madhe tashmë janë prekur nga virusi dhe jo vetëm janë prekur, por ka pasur dhe humbje jete në një numër jashtëzakonisht shumë të madh dhe janë shumë familje shqiptare që nuk e kanë festuar vitin e ri njësoj. Në këtë vend dhe jeta atyre nuk do të jetë njësoj në fakt, edhe më tej. Ju e keni kaluar vetë Covidin, mbaj mend që e keni deklaruar në studio në një bisedë që kemi patur bashkë. Personalisht ju, zonjë Gjosha, kur të mbërin vaksina do ta bënit këtë vaksinë edhe pse e keni kaluar Covidin? Apo keni dyshime tuaja? Kur të jetë rradha ime, patjetër që do ta bëj. Unë ju falenderoj shumë që ishit me mua në studio. Punë të mbarë në vim. Faleminderit. Shkojmë në publicitet, kthehemi pas pak, hapësira e të ftuarit të ditës vazhdon.